Qëraja apartamentit është zëri kryesor i shpenzimeve për ata student rretheve të cilës studiojnë në Universitetin e Durrësit Aleksandër Mojsiu. Në mungesë një konvikti, këta student detyrohen të paguajnë qërat të cilat në një qytet turistik si Durrësi janë të konsiderueshme. Kjo shifër shpenzimesh përfshirë edhe ushqimin, veçmbathjen, transportin e të tjerë varion nga 10 deri në 25.000 lekë të reja në muaj. Më kursimtar tregojnë ata studentë të cilët i marrin banesat me qira në zonat periferike, ku është edhe më lirë, ndërsa ka të tjerë të cilët paguajnë më shumë për të jetuar afër detit. Sa kushton për një student që vjen nga një rreth tjetër studimi në Durrës? Diku qiraja kushton rreth 50.000 lekë në muaj, ndërsa kosa mund shkojë diku tek 200-250.000 lekë bashkë gjitha. Një faturë disi e rëndë kjo për një familje shqiptarë? Goxha e rëndë për një familje, por që këto janë kushtet, s'kem shbe. Durrësit e jep mundësin të bësh në një punë part-time për të amortizuar këtë shpenzim të familjes? Në basë sistemit që ka Durrësi, me që urari deri diku zgjidhet vetë, të mos nësi pas sistemit, të jep dhe mundësin, por nga njëherë dhe nuk mundesh. Po, shpenzimi më jo është nga 250-300, varet nga jeta që bën përveç pësimit. Sa të vështirë ka familja ta përballoj këtë shpenzim? Faktikisht për familjet shqiptare me tesën që kemi ne është goxha vështirë ky shpenzim. Është goxha lartë shuma që shpenzohet një muaj. Janë taksat, është qiraja, është ushqimi, cilë është zëri që zë shpenzimin kryesor? Zë edhe qiraja, po edhe ushqimi, se Durrësi siç është një qytet turistik dhe jeta është paksa, është rrentu. Dhe shkon goxha. I ka qirat e shtrejnëta? Po, edhe qirat shumë shtrejnëta janë, krasë në vendet tjera. Plus që edhe ushqimi shkon goxha. Shkon diku të 100.000 lekë, si do me thënë me qera, me faturat e tjera, diku kësho. Djem thonën që na shkon 250.000, apo nuk gatuajnë, ju gatuani, vajzët gatuajnë? Po, varet nga shpenzimet që kryen. Sa janë qera, sa paguani për qera? 50. Durrësi, universiteti të cilit lindi në vitin 2005, tashmë numëron mbi 10.000 student, një pjesë e mirë të cilëve vinë nga rrethet e tjera të Shqipërisë, por edhe trojet etnike në Ballkan. Studentët gjykojnë se ndërtimi një konvikti në qytetin bregdetar do të zgjidhte përfundimisht problemin ekonomik të qëndrimit për atë kategori studentësh të cilët kanë të ardhurat të vogla familjare.